Profesor Enver Bytyçi, duke folur për draftin e asacionit komunave me shumicë serbe, thot se ai ka problematika që për mendimin e tij shkojnë për te kornizës dhe frymës kushtetuese në Kosovë. Plani atisare mbi bazën e të cilit është hartuar dhe miratuar kushtetuta e Kosovës në prillin e vitit 2008, u jep serbet Kosovës një autonomi të gjerë. Megjithse pakiza serbe përbën 5% të popullsisë së përgjithshme, ata kanë të drejtë të flasin në gjuhën e tyre në të gjitha institucionet e shtetit. Nuk ndodh kjo me shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, ku dhe akademikët e Akademisë së Shkencave të Etnisë Maqedonase largohen nga mbledhja ku akademikët shqiptar flasin shqip. E pra shqiptarët në Maqedoninë rreth 40% e popullsisë së këtij vendi po janë profesorë. Sipas këtij, serbët në Kosovë me planin e Atisarit kanë përfituar të drejtën e bllokimit të ndryshimeve kushtetuese dhe kanë të rezervuar gati 10% të parlamentit kosovar, megjithse janë 5%. Tani kjo stacion ose kjo bashkësi komunash të serbëve përfitojnë autonomi shtesë në fushën e kulturës, arsimit, shëndetësisë, planifikimit urban, investimeve në ndërtimtari e madje subvencione për ndërtimin e ndërtesave të banimit për serbët. Por edhe në fushën e sigurisë për sa i përket forcave policore e gjyqësorit. Me këtë status ka shumë mundësi që të vazhdojmë me politikat e kolonizimit në veri të vendit. Me kompetencat që ka kjo bashkësi komunash ndalon dhe nuk lejon rikthimin e shqiptarëve të larguar me dhunë në kohën e masakrave serbe në Kosovë 98-99. Megjithëse ata kanë veri të vendit banesa dhe pronat e tyre, theksoi Bytyçi, i cili gjithashtu tregon se ka edhe problematika të tjera. Krijon mundësi që Serbia të mbetet prezente në Kosovë, ndërkohë që marrëveshja përfundimtare Kosovë-Serbi do të duhej të jepte të drejta pakicës serbe, por të largonte Serbinë nga ky vend. Ndërka që nashkalohet autoriteti institucioneve qëndrore dhe bashkësia e komunave serbe mund të veproj jashtë këtyre institucioneve. Derisa do të ketë koordinator midis institucioneve dhe asociacionit, do të thotë se asociacioni do të veproj si bashkësi e pavarur prej aty, shton Bytyçi. Formalisht, profesori thotë se ka parë devijime parimore të rrezikshme dhe prandaj mendon se gjithçka duhet jetë pajtueshme me kushtetutën dhe pavarësinë e Kosovës. Pavarësia dhe shtetësia duhet të përmenden në statut dhe të pranohen nga bashkësia e komunave serbe. Zbatimi i kushtetutës e respektimi i saj duhet përmendur dhe duhet garantuar në këtë dokument. Angazhimi për ta respektuar shtetin dhe institucionet e Kosovës duhet të jetë pjesë e këtij projekti, por Bashkimi Evropian i ka nashkaluar këto nevoja për një arsye të vetme. Ka vende evropiane si Franca, të cilat nuk pranojnë definicione si këto, sepse janë për ndarjen e Kosovës. Për ndarje është edhe Serbia, po ashtu edhe Rama, i cili në tetor u mbyll me Emmanuel Macron dhe bën plane kundër Kosovës. Theksoi profesor Enver Bytyçi.